Harry, jemi dëshmitar disa ngjarjeve jo të mira që ndodhen në Shqipëri. Protestat e dhunshme. Po paralajmërohen që do të mbahen protesta të tjera përsëri. Çfarë mesazhi ke? Po, i herë së pari më vjen shumë keq se çka ka ndodhur në Shqipëri këtyne ditëve. Nuk duhet të ndodhë Shqipërisë. Shqipëria ka kaluar shumë probleme tash këtyne viteve, 20-30 vitet e fundit ose 100 vitet e fundit, po kjo nuk duhet të ndodhësh. Shqipëria ishte në rrugën e marrë për më shku drejt Evropës, u bo pjesë e NATO-s, u hekën liberalizimi i vizave, ekonomisht po shkon për para, ton bota, u bisedante në ton botë më shku me vizitu Shqipërinë si vjetë, për të mirë. Kur është Shqipëria në fitim, është krejt kombi shqiptar në fitim. E kjo nuk duket ndodhi në Shqipëri. Unë mendoj se ata duhet të ulen së bashti dy grupat, dy partë, të zgjidhin problemin për të mirën e Shqipërisë, për të mirën e vendit, për të mirën e popullit. Kjo nuk duhet ndodhi në këtë kohë, 2011. Duhet mund të jetë problemi i zashëm, po duhet respektohet ligji, duhet respektohet vullneti i popullit, rendi i ditës, ti nuk bën për shemb me sulmu policin tënë, ose shpinë tënë me prish, ose rregullin tënë, ose qeverinë tënë. Janë proceset demokratike, është gjyqi, është kushtetuta, është parlamenti, më bo pjesë konstruktiv me qenë për të mirën e vendit. Edhe duhet bënë qmasë, si mos lejohet më tjetër me ndodhë kjo në Shqipëri. Bota kem pas tojnë me shku në Shqipëri për 2011 me vizitu Shqipëri, sot Amerika dhe prandimi, po thojnë njerëzve të vetë, poplit vetë, me sotoni në Shqipëri. Kjo është një qmim shumë i malë si dhe ta paguj Shqipëria. Edhe popli Shqipëris, edhe gjithë popli, a je demokrat, a je socialist, ekonomisht, dhe të shumë problemë. Porësia ime është se liderët në dy ondë të bojnë çmos të zgjidhin problemin demokratisht, t'ja lojnë ligjit, kushtetuta, rregulli, votat lokale po vinë, të zgjidhin, dalin votat zgjedhje, do të jenë votat e lira në zgjedhje, vinë votat edhe dy vite janë votat për parlament prap. Përgatiten tash, dalin të respektojnë votën e popullit. Kush është në qeveri? Opozita duhet të jetë një opozit konstruktive. Një opozit ku është për të mirën e vendit. Jo për të mirën e njerëzve personal, disa njerëzve. Duhet të bëhet çmos, mos lejohet me ndodhë kjo në Shqipëri tjetër. Më vjen shumë keq se njerëzit si kanë hub jetën, unë shpreh ngushëllime aty në familje tyne si kanë hub njerëzit jetën. Më vjen shumë keq ata si janë të lëndum. Shpresoj se shpejt do të shërohen, do të bëjnë më mirë, por kisha me lutë i madh i vogël në Shqipëri, të bëhen bashkë, të zgjidhin këtë problem. Shqipëria po hec për para, Shqipëria në rrugë të marë, edhe kjo rrugë nuk e qënë Shqipërin ku duhet, e qënë për mrapa, e qënë për mrapa 20 vite, na kem nevoj me shku për para. Kose Shqipëria nuk shkon për para, Kosovës shkon për para, Shqiptarët Macedonisë shkon për para, Shqiptarët Malzisë shkon për para. Kjo është një humbje, jo vetëm e Shqipërisë, e poplit Shqipërisë, po tonë Shqiptarëve. So apeli im është edhe kryeministrit, edhe prezidentit, edhe parlamentit, edhe partijës demokratike, partijës socialiste, liderve. Keni nevojt bashkohi, keni nevojt të zgjidhni problemin demokratikë, problemin së kërë zgjidhët bota prandimit. Në kena shumë venda ku njerëzit i hupin votat, i fitojnë votat, po qohen me nxes, punojnë, përgatiten për votime tashme. Ajo është e vetëmja mënyrë. Kjo është apeli im. Faleminderit. Harit, faleminderit për fjalë shumë konstruktive. Vazh zoti që fjalë tua, porosit tua, edhe të bashkë biseduzve tjerë të arrinë në veshin e duhur, tek mendja e duhur e liderve të kombit shqiptar. Kena shumë
raste ku biseduem me miqton, tash do 4-5 ditë kena biseduar me shumë senatorë, kongresmenë në miqton. Bëjmë apel se si mundën me na ndihmua me pas ndihmën në Washington për të ndihmuar për të ulur këto gjëra. Edhe në kohë se na bota po na shikon se si shkojmë përpara, në kohë se na cilëm kësisoj. Ne nuk meritojmë me qenë NATO, ose s'meritojmë me qenë pjesë e Evropës. S'meritojmë me nejhek lirimin e viza. S'meritojmë njerëzit tonë me shkun tonë botë pa viza. So, prapë po thamë, apeli im i madh i vogël në Shqipëri, hajtë punojmë bashkë të rregullojmë Shqipërinë, hajtë punojmë bashkë të zgjidhim problemet, hajtë si jenë qeveri sot, mas 2 vjetë jenë qeveri, si jenë qeveri, mas 3 mojve jenë qeveri, vinë votimet lokale, vinë votimet për parlament. Hajde të hecim në atë proces, dhe të jemë zamër bardhë, përparimtarë, të ndreshim vendin, Shqipëria është përpara gjithë neve, troje tona, si me hidis ma mirë. Ju falim derit shumë. Falim derit, Harry. Falim derit.